është jam unë amerikan këtu të marë. Kjo është, kjo lartë është shkelje e rëndë e protokollit. Kjo është përgjësi që duhet të amarin dykush tek protokolli shtetit. Uroj, uroj që s'ka qenë mesaj. Jo, që ka dashtë tja ministria punëve të jashtë. Jo, nuk... Uroj që tjetë vetëm qështje protokollar. Jo, nuk shpresoj. Kam frik, kam frik. Nuk shpresoj. Ne ka dëshmu ministria punëve të jashtë që nuk din qaqë mirë për jo, me shumë mesajet të tila. Nuk shpresoj. Ama ta ty nga të vim për të kjo. Kjo është shkelje për të cilën duhet t'japin të kush përgjësi. Është shkelje randë, ku ka tre palë duhet vendosur shumë... Pa ambarësirë se ka shef delegacioni dhe ndim sekretar, edhe në qofë se është ambasadori, ku është ambasadori Krasnet, edhe në qofë se është një përfaqësuesi ambasadës amerikane, dhe një pa, përfaqësues të nivelit, po them, shumë të ulët, duhet të ishte flamuri. Dhe për këtë duhet të, Ministria Punëve të Jashtme duhet të bëjnë dy sqarime. E para, ai që ka shkaktuar atë, duhet të marrë një ndryshkim ligjor, juridik, që është para pamën bazë të rregullat që ka Ministria. Dhe e dyta, Ministria duhet në mënyrën e saj të quhet demansh i butë, të kërkojë një kërkim falje përfaqësuesve amerikanë në këtë rast ambasadës për një lëshim të tillë. Kjo është shkelje goxha e rëndë që është bënë këtë takim. Dhe shpresoj që mos të ndodhin dhe në këtë rast ai që ka realizuar këtë truez të bisedimeve ose të format të për truez të gatshëm duhet të marrin përgjegjësi. A mundem pak lart? A me prit prej kësoj diplomacie avdi që seriosisht me negociu me Greqinë ose me Spanjën si që përfol, ose me vendet mos njohëse, ose për të shtyja agenda ndërkombëtare? Personalisht, nëse mund të them, jam bukur i zhgënjur me këtë. Kam prit më shumë, sidomos nga ministrja, kam prit më shumë. Është një diçka që është e pafalshme, është një nënvlerësim që i bëhet. E palës është në vlerësim që i bëhet vendit që na bëri shtet, na shpëtojnë nga shfarosja, na bëri shtet, na mbështet si shtet. Mbështetja e SBA-s ne gjithë e dimë që është kruciale dhe për ekzistencën tonë si shtet. Dhe të vendosësh flamuj. Okej, mos sikur mos kish. Unë po përmend një element të cilën nuk është diskutuar në media. Edhe vetëm një element lart. Shefi Karrika ka bosh në kraunë djathtë, në kraunë majt të djathtë ministrës. Ajo është një turp aty. Megjithatë krahasohet me mungesën e flamurit të Shtetit të Bashkuar. Jo, po po ka elemente të tjerë, po për shemb, ajo Karrika nuk duhet rri aty. Është nënvlerësim që është bërë. Në një takimi nivel shumë të lartë. Edhe nuk është skandali i parë që është u bërë. Përcaktohet qartë në kur bëni truez për bisedime. Vendi, numri, pjesëmarrja, formati. Për shkak të format. Këtu ke pala tjetër është këtu, tash këtu thuhet 2 plus 2. Që se masive në teknika diplomatike. Kush 2 plus 2? Amerikanët dhe Europianët janë 2 plus 2. Êshtë ambasadori, në sekretarit ambasadori. Ashtë minë përfaqësuesi i bashkimit Europian dhe përfaqësuesi tjetër i zyres e bashkimit Europian. Këtë që të plus 2 plus 2. Këtë rast, kjo është 1 plus 1. Këtë pakten, këtu ishte zhdash formati 1 plus 3. E barabart. 1 plus 3, sepse kështu shkon formati. I bitë takimit, pasi ministria ka plot përfaqësuesi zyrtar të tjerë. Duhet ministra dhe tretë të tjerë. Në këtë rast, ministra dhe një zyrtar këtu ku është, në anën e majtë, dhe Karrika Bosh. Ajo pamje, përveç flamuri është... Nëse mundem, vetëm të vazhdoj. Nuk është skandali parë që ju bënë. Ministria ishte një deklarat para ca dite me rastin e qështjes Bielorusis atje që ishte gjithashtu një skandal që... Nështëta, ne dim gjithë që se si është ndërtuaj e ministri dhe se si janë punësu njerëzit aty dhe krahas pa drejtësive që janë bëtë, gjithë se si kjo është edhe reflektim i mungesës e profesionalizmit që është ndërtu në atë ministri që sa vite prej kur është ndërtu si institucion. Dhe normalisht është e preqme që ndoshta dëduhet kishtë ndërhyrje në strukturime, në emrime, kështu më ratë që vërtet rriten kapacitetet e kësaj ministrije, sepse për me kësaj ministrije në gjithë dim që Kosova fletë, komunikon me botën, e përmene Spanjën, Greqinë, e kështu më ratë mirë, po prapë këtu një shpresë është që Shtetet Bashkuara në njohin mirë dhe nështa nuk e marin shumë seriosisht këtë munges të flamurit, për ndryshë është e pa falshme,
në aspektin diplomatik dhe politik është një nënvlerësim që është bërë një ofendim që është bërë palës së Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë bisedë. Ajo që tha Tomori më herët është shumë me rëndësi me marr parasysh ministria. Po flasim që nuk është gabimi i parë. Edhe deri tash në fakt është ose ta bëjnë një departament për skandale, po, që i menaxhon skandalet. Edhe ne nuk shohim asnjë mos që është marrë prej ministrisë ose nuk dim spaku që është bërë publike, qoftë për tweetin që është bërë, qoftë për gabimet të tjera që është shohur, qoftë edhe për këtë. Do thotë nëse e shohim këtë mos reagimin e institucioneve tona, jo vetëm të kjo ministri, po të gjitha të tjerave, ne do të vazhdojmë të kënaqemi me këso pamje në publik, do të vazhdojnë të njëtë komod ministria, për shkak se ambasada nuk kam i shkru ministres me thonë që nuk pëse se keni vënu flamurin. Do të kam i akthy me një formë tjetër të reagimit diplomatik. Kjo shkelja dhe duhet me marë mosa mrena, po duhet me marë mosa shpejt. Jo mas të tretit e të katër të të që halas ka. Unë jam dakord me këtë, po është një fakt tjetër lartë, që ministria dhe të tjere të zyrtar, unët këto duke që 3 muaj është po i bën qeveria Kurti, ose duhet të bëjnë veprime konkrete. Në çfarë forme? Në formën e ri formatimit të ekipit për punë. Sepse nuk mund të punohet me ekipet e humbra, ekipet që kanë qenë aty. Ministra ka përgjegjësi të ndryshojë ekipet, të marrin ekipet për të punu. Sepse dikush mund thotë përgjegjësia kujt? Drejtorat kanë që drejtorat e dikujt tjetër, sekretari i dikujt tjetër, dhe ata ose drejtori protokollit, s'ki drejtori protokollit shtetit, ose ushtrues të tjerë. Dhe këto janë elementë që duhet përcaktuar qartë, përgjegjësia. Dhe ti punon me një ekip jo funksional. Dhe në çdo shtet, ku ndryshohet pushteti, ata fillimisht e formatizojnë ekipin. Me sekretar, drejtorat, drejtor drejtorisht, sekretar të jashtëm, sekretar, dhe pastaj hyn në punë. Këta e shofin aspektin ligjor, a bënd të levizet lartë nga pozicioni A në pozicionin B, cili është efekti ligjor, nuk ka efekt ligjor. Efekti ligjor, mërënda institucionit punon, ti se përshatës ekipit tem, del në pjesën B. I pjesën sa shko në pjesën B, edhe dërtohet ekipi për punë. Në këtë rast, kështu funksionit diplomacia. Dëmi diplomatikë është shumë a i madhë. Dhe kjo tjetër ashtë për shambull, neve kemi shkaktu pasoja dhe humbje me pjesën politike të stafit, me ligjë. Sepse pjesët ose zyrtarët politikë, ambasadorët politikë që kanë qenë, që janë marrë me vendim, realisht ata në çdo shtet largohen për shkak se pushteti i ri, qeveria e ri ndërton dhe ka të tjerë zyrtarë politikë që ndërtojnë politikën e tij. Dhe më thonë, kjo në çdo shtet realizohet. Tash, ligji, këtu është 60-40, a du tjetë ndryshe, në shtetë normal është 70-30. Kështu kanë Britanikët, Amerikanët e tjerët, në 30 në politikë, të 70 janë të karrierës. Kështu funksionalizohet dhe bëhet dhe funksionohet. Në këtë rast, ata çdo vend bëhet të largohen. A mundem një gjë ta shtoj lart? Shlir. Mendoj që afër ministres, dhe të ujtë ishin njerës që kanë kalu një kohë në për diplomaci, në për, dhe më thonë njerës të pjeve. Ja, është shumë rëndësishme që nuk bëtë diplomacia me quna. Pavarësisht që mund të kenë shkollë, ose mund të kenë bari dje shkollë, nëse par dje, ose diplomacisë toni duhet njerës që janë të rrye në diplomaci, në politikë, që do dojtë të ishin e kam venin afer ministres. Nuk qohën këshiltar forum i rinori një partije këshiltar në një ministri, sepse ata do të kry puna të. Nuk janë për të punësu mirë, po janë aty për ta mbrojt interesin e Kosovës. Jo, nivelli lartë dhe i parë, se kjo është nivelli parë, ti mund të, ata, aspekti për i shkon nivellin e 3, 2, tjerë, po jë nivelli partë A, zona A e logorës e diplomatike. Jo, aty nuk mund të afrohet, sepse është shumë e vështirë të përballohet, po këto janë punë që ministra e ka për para dhe është përsoj që t'i shofin, t'i analizojnë dhe t'i marrin dhe t'i kryin detyrat e saj, për cilën është vëtë. E ka përgjësi. Të qështja e shërbimit civil, tek ne me ndryshë, marë parësishë në kam qenë një kodë gjatë pjesë e ekzekutivit dhe tek shërbimit civil të na ka një pavarësit pëllot që ja lejon ligji, po flasë prej nivellit sekretarit edhe poshtë, ajo që ka emëron një minister, po edhe një kryeministër është vetëm ekipi i tij këshilltarëve dhe pjesa e asistentëve.
Do, kjo është ajo që ka kotë drejt një titular politik në gjdo ministri. E dyta, tek ambasador, tek një ka qenë, ju e mu tregu të shambullin se si e ka Britania për raportin 70-30, tek ne u mëndoj të kemruarit politik, ka qenë një prishje e balansit e cila ka shkele dhe ligjin, për ashtu se ka qenë një mënyrë madhë, dhe u mëndoj që kjo ka qenë tendenca, ndërsa për çështje tjera unë rezervuan tash të komentoj se kush ku dhe çka ka përfacu dhe kush është në këtë takim, marë për arsysh që nuk i di detajet e brendshme. Një ke përshjet shumë qartë, do thotë nuk ka njerëz që mundën me prit delegacionet të nivelit lartë në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Nuk pritet Palmer me qumë. Dhe çka Riga thotë po të regon që këtu mungoj njerëzit adekuat për me prit delegacion. Edhe nuk ka njerëz që din se duhet me qenë edhe flamuri i Shtetet Bashkuara të Amerikës në atë tavolinë. Nuk ka njerëz që japin edhe kërkojnë llogari prej tyre, pra në këtë rast ministra. Po dihet që ministra nuk është e zonja me menaxhu në institucion ku tjerët i japin llogari pse një flamur ka mungu, qoftë i cili do shtet. Pra nuk ka njerëz adekuat për me udhëheq ministrin e Punëve të Jashtme. Unë e tham, e tham një sekond, nuk e tham te kontekst, se ministri si metet nga nesër ta shifet kë vendim për këtë, sepse vendimi ndodhë, përshë ka pas skandale diplomatike, unë e shoh një moment ku një rast, para në vitin 2013, aksidenti qëllën, përshëm në Athin, ministri jashtëm i Shqipëris, në momentet fundet, greket kanë ndërhy dhe kanë ndryshu formatin e flamurit shqiptar. Ajo ka qenë punë sekondash, ajo është bo skandal. Kjo çështje protokollit, jo, çështje rond diplomatike. Absolutisht jo, po flas këtë rast. Jo, këtë rast po dhajra, domethënë ka momente ku s'mund të monitorohet, po është elementi që duhet monitorohet dhe shikohet thellësisht. Pastaj ka pasoja. Domethënë pastaj paksi përpin duhet të ketë pasoja legjitime, të cilat i duhet të marrin përgjegjësi dikush.